një të dyja. Përfaqësues të jetës publike, banor të Kotës, mirë se riktheheni në natën e dytë edicionit të 4 të festivalit folklorik të zonës, një mbrëmje që vazhdon udhëtimin e nisur dje, duke shndërruar Kotën në një qendër të rëndësishme të kulturës tradicionale shqiptare dhe në një vatër ku trashëgimia shpirtërore gjen zërin e saj më autentik. Nëse nata e parë ishte një rikthim tek rënjët, sonte është dëshmia se ato rënjë vazhdojnë të ushqejnë identitetin ton kulturor. Kjo skenë nuk është thjesht një hapësirë interpretimi artistik. Ajo është një tribun ku kujtesa shndërrohet në art, ku historia merr jetë përmes këngës dhe ku tradita vazhdon të dialogojë me të tashmen. Festivali ynë ka hyrë tashmë në edicionin e tij të 4 dhe është ndëruar në një ngjarje të rëndësishme në kulturën e Bashkisë Elenicë. Kënga Labe e shpallur kryevepër e trashëgimisë gojore dhe jo materiale të njerëzimit, mbetet një nga shprehjet më të larta artistike të kulturës shqiptare. Në harmoninë e saj gërshetohen historia, urtësia popullore, ndjenja e bashkësisë dhe identiteti një populli që ka ditur t'i ruajë vlerat e tij ndër shekuj. Në këtë mbrëmje dëshirojmë të shprehim dhe një herë mirënjohjen tonë të veçantë për Bashkinë Selenicë dhe kryetarin e saj, zotin Ertil Bellaj, për mbështetjen e vazhdueshme dhe për sponsorizimin e drejtë për drejtë të këtij festivali, duke dëshmuar se investimi në kulturë është investim në identitetin dhe të ardhmen e komunitetit. Gjithashtu një falënderim i veçantë i takon jurison të nderuar e cila përbëhet nga Zoti Golik Jaupi, mjeshtër i madh, Zoti Kristo Qipa, poet dhe folklorist i mirënjohur, Zoti Artur Dhamo, mjeshtër i madh. Në një kohë kur ritmi i jetës ndryshon me shpejtësi dhe globalizmi sfidon identitetet kulturore, festivalet si ky marrin një rëndësi të veçantë. Ato janë ura që lidhin të kaluarën me të tashmen, duke garantuar që trashëgimia jonë shpirtërore të mos mbetet vetëm pjesë e kujtesës, por të jetojë dhe të frymëzojnë brezat që do të vinë. Le ta përjetojmë këtë mbrëmje si një festë të kulturës, të historisë dhe të shpirtit krijues të popullit ton. Le të mirëpresim çdo artist me respektin që meriton, sepse secili prej tyre është ambasador i një tradite që na bën krenar dhe që lartëson kulturën shqiptare. Nata e dytë çelet nga tingujt e mjeshtrit të muzikës popullore Hair Aliaj, një instrumentist që përfaqëson drejtësisht traditën artistike të Gjormit. Me virtuozitetin dhe ndjeshmërinë e tij interpretuese, ai i jep jetë motive burimore të folklorit shqiptar. Le ta mirëpresim me Eduard Trokiti artistin ton.
Për t'i dhënë diplomën e pjesëmarrjes zotin Melej Qelaj, një nga këngëtarët e shquar të Lapardas. Përshëndetje e respekte. Kam deri të jap certifikat. Kam deri që të jap të certifikat miku të vjetër, instrumentisti të vjetër që e ka shoqëruar Labërin, Asambli Labëria të Vlorës, që në vitet 83-88 në festivalet e Gjirokastës dhe kështu me radhë. Pasioni ti, dëshiret ti edhe sot vjen dhe merr pjesë po në këto evente. Suksese, urime. Vatra Gorishjote është një grup që mban gjallë traditën folklorike të Gorishtit dhe të gjithë krahinës përreth. Përmes këngës Slabe, ai përcjell historinë, karakterin dhe kulturën e një treve me rrënjë të thella patriotike. Me kënaqësi ftoj në skenë grupi Lab Vatra Gorishjote. Nisem si një zokë me shkronja, bëhem eres, ndalem fare, laem buronja, ku moj kuj thëllëzat, hedhin në valli. Nisem si një zokë me shkronja, bëhem eres, ndalem fare, sa po dielli që lësyna, vite këtë dhe të shuaj malin, ule më rimbi një kotrina, qlodhe pake shuaj malin. Sa që lësynë, vete këtë dhe të pusë balin, nële më dherin bi kodrinë, qlodhe më pake shovaj malin. Në për vite krenarita, na i bën male të lartë, na dhe gjithë dashuritë, na ngrositi e liartë. Në për vite krenarita, na i bëmalet, na dhe gjithë dashoreta, na moj në ngrositi e liartë. Kur vi më porta e pragje, imba në hapur, në putë branda, ti se nisë bukën në magje, ne mor neve filloj më nga kënga. Kur vim të porta e pragje, imba në mundor i futë branda, ti
në magje, ne të fillojmë nga kënga. Në valle me jesën, visit jalmë, pretësinë në valle me jesën, visit jalmë, pretësinë vinoj visit jalmë, pretësinë. Mi male do bëhem hënë, të bëjnë aton, të erqëndë. Mi male do bëhem hënë, të bëjnë aton, të erqëndë. Të bëjnë aton, të erqëndë. Dhe bire do bëhem djel, të putok edhe qiel. Dhe bire do bëhem djel, të putok edhe qiel. Të putok edhe qiel. Dhe në paqa le të rënda, do bujem re frenë të kënga. Dhe në paqa le të rënda, do bujem re frenë të kënga. Do bujem re frenë të kënga. Për të bërë dhe dëshmore, një jetë do bëhem kurorë. Për të bërë dhe dëshmore, një jetë do bëhem kurorë. Një jetë do bëhem kurorë. Atje ku je ta flëgjumë, vargelo do ti dërthë lumë. Atje ku je ta flëgjumë, vargelo do ti dërthë lumë. Vargelo do ti dërthë lumë. O gorishte dhe s'ka të dytë, ku hapale ti mbyllë sytë. O gorishte s'ka të dytë, ku hapale ti mbyllë sytë. Ku hapale ti mbyllë sytë. Ali paşar baş me namı, Ali pa, Ali paşar baş me namı, Ali paşar baş me namı, ne korişte suri namı, ne kori. Pasha, mos
Gorisho zemrës të rallë, Gorisho, Gorisho, Havrisho zemrës të rallë, Gorisho zemrës të rallë, I keni përa I vrarë, I keni përa I vrarë, I keni përa I vrarë, dhe në tyja që s'ka njarë, dhe në ty, dhe në ty, dhe në tyja që s'ka marë. Ftoi grupin e Gorishtit për këtë atmosferë kaq të mrekullueshme dhe ftoi zonjën Aleksandra Shiaj, antarin e Këshillit Bashkiak, t'i jap diplomën e pjesëmarrjes. Mirëmbrëma të gjithëve. Uroj të gjithë suksese të gjithë grupeve me radhë folklorike dhe njëkohësisht kryetarit Bashkisë Helenisë Nertil Bellaj për angazhimin e tij që ngriti këngën Lape në zemër të Kotës dhe të Llambërisë. I jap certifikatën grupit Gorishtit me shumë kënaqësi për një performancë të shkëlqyer edhe kryesisht vallën e burrave. Suksese. Faleminderit. Faleminderit të gjithëve, respekte për gjithë juve që duhet të ketë për neve. E ishte kënaqësi që morëm pjesë në këtë event. Ju faleminderit. Grupi Mazhari Sevasterit është një ndër përfaqësuesit dinjitoz të këngës Lape. Interpretimet e tij dallohen për harmoninë dhe besnikërinë ndaj traditës burimore. Mirëpresim Eduard Trokiti artistët e këtij grupi. Në te qenura ta plote baba dervish o lule edhe në te qenura ta plote baba dervish o lule Baba dervish o lule edhe një jetë me atë zote Baba dervish o lule Baba dervish o koke baba dervish o lule edhe korora të rimbi koke baba dervish o lule baba dervish o lule Ej valla kush do thote baba dervish o lule edhe Ej valla kush do thote baba dervish o lule Baba Ndimoni për jetë mote baba dervish o lule edhe ndimoni për jetë mote baba dervish o lule baba dervish o lule
kalova pranë shamin pse ma ule Daj se mulli gjiu o po ti s'je lule Të kalova pranë shamin pse ma ule Daj se mulli gjiu o po ti s'je lule Vaje mule gjiu o po ti s'je lule Lule shumë ngjyra bushur me harom Vaje mule gjiu e holla pilonja Lule shumë ngjyra bushur me harom Vaje balkonin plot lule zambaku Vaje mulli gjiu më treti me raku E ke buz balkonin plot lule zambaku Vaje mulli gjiu më treti me raku Vaje Jam bërë për zilia Vaje mulli gjiu Qyri në korp të zia Ke bërë shmetën Jam bërë për zilia Vaje mulli gjiu Qyri në korp të zia Vaje mulli Saksia bosh bilje jarga van Vaje mulli gjiu Baqen me nishanë Saksia bosh bilje jarga van Vaje mulli gjiu Baqen me nishanë Vaje mulli gjiu Baqen me nishanë Malli se që më qoj tek vëndet e mia Ku buron të kroje, ku qelë të lajfia Malli se që më qoj tek vëndet e mia Ku buron të kroje, ku qelë të lajfia Ku buron të kroje, ku qelë të lajfia Më qoj nato male, ku ka qelur bliri Ku këndon thëllëza dhe i somban birbili Më qoj nato male, ku ka qelur bliri Ku këndon thëllëza i somban birbili Ku këndon thëllëza i somban birbili Se që më shkoj i mëndja lartë nato stane Ku ja thoshte kënga me cullë dyjare Se që më shkoj i mëndja lartë nato stane Ku ja thoshte kënga me cullë dyjare Ku ja thoshte kënga me cullë dyjare Zemra mu bë malë, kur kujtova nënën, motrat dhe vëllano, baba i në ndër. Zemra mu bë malë, kur kujtova nënën, motrat dhe vëllano, baba i
E shokët më mungonin të gjithë një nga një, kur u kujtoja fshatilo, qaja dhe meza. Shokët më mungonin të gjithë një nga një, kur kujtoja fshatilo, qaja dhe meza. Kur kujtoja fshatilo, qaja dhe meza. Falenderit. Kam derin të thoj poetin dhe folkloristin e mirënjohur, zotin e Gjiponja, të jap diplomën grupit Mazhar Sevaster. Mirëmbrëma dhe njëherë të gjithve, urime dhe për natën e dytë, si duket kanë ndezur baterit të gjitha grupet polifonike dhe po mundojnë të japin më të mirën, po të shohim, dje nuk e kemi arritur akoma të djeshmen, por jemi mirë. Falë mundit, përkushtimit, mbështetjes të bashkisë, ka merak vetëm të jurisë, do ketë punë shumë, por kam besim që do ja dali. Jepet grupit Mazhar Sevaster për pjesëmarrje dhe performancë të lartë në edicionin e 4 të festivalit folklorik, organizuar nga Bashkia Selenicë në datat 7, 8 dhe 9 gusht 2026. Faleminderit që ishit pjesë e këtij festivali dhe shumë besim nga hera. Faleminderit. Para se të vijojmë programin, do t'ju lutesha nëse keni gjetur çelësa të një makine Nissan, janë të zotit Artur Dhamo, mund t'i sillni te tavolina juris. Faleminderit. Grupi Lab Djemt e Lumit të Bardh. Lubonja është një trevë që ka ruajtur me përkushtim trashëgimin e saj folklorike. Grupi Lab Djemt e Lumit të Bardh Lubonj sjellin në këtë festival një repertor që pasqyron historinë, zakonet dhe kulturën shpirtërore të komunitetit të tij. Le ta mirpresim me respekt. E në lëmo të arrimave, në lëmo i re, në lëmo të arrimave java, të vale, vale, në lëmo, jere, vinë të ale, vale, more, në lëmo. Jere, vinë të ale, të veshur me roba labe në lëmo, edhe të veshur me roba labe more në me talagane në lëmo, edhe mjetirke të moj talagane
fare në lëmo Të dashur miq, lidhja ime me këngën përveç moderimit është sepse unë jam rritur me ninullat dhe këngët e stërgjyshit tim Mato Hasanit dhe me meloditë e Culës Dyjare prej gurit të babait tim Selman Pazaj. Jam e nderuar sot t'i jap këtë diplom pjesëmarrje grupit Djemtë e Lumit të Bardhë dhe ju uroj shumë suksese. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje publiku, ju faleminderit edhe suksese të gjitha grupeve pjesëmarrëse. Përshëndetje kryetarit bashkisë, përshëndetje të gjithë. Grupi Lab Broms është një dëshmi e bukur se folklori është një gjuhë universale që bashkon komunitete dhe kultura. Me interpretimin e tyre artistët përcjellin respekt për traditën dhe dëshmojnë se kënga popullore mbetet një urë komunikimi mes njerëzve. I mirëpresim Eduard Trokiti. Romës, dhe njëherë urime festivalit, përshëndetje të gjithë nga grupi Lab Romës, urimet më të përzemërta shkojnë për të gjitha grupet Labe dhe artistët e këngës Labe që mbajnë gjallë këtë traditë. Një falenderim shkon për Bashkinë Serenic dhe kryetarin e Bashkisë Nertil Bellaj që promovon dhe mban gjallë këtë tradita tona kulturore. Falenderojmë jurin dhe sukses e festivalit. Labëria fletë me bejte, fletë për miqe, fletë për vete, fletë për hale, fletë për derte, fjallën e ka me lezete. Labëria fletë me bejte, fletë për miqe, fletë për vete, fletë për hale, fletë për derte, fjallën e ka me lezete. Tu falsha për fjallën tënde, për historinë që gëdhënde, për ato tradita zëmbre, shtëpi pushke dhe hota kënge. Tu falsha për fjallën tënde, për historinë që gëdhënde, për ato tradita zëmbre, shtëpi pushke dhe hota kënge. A i bre qikas të rallit, qallën brapa plaku djallit, a i pres për mezit ngjeshur, o pingat me gjufka veshur. A i bre qikas të rallit, qallën brapa plaku djallit, a i pres për mezit ngjeshur, o pingat me gjufka veshur. Djemuri e kësaj ane me jeleke gjamadane, kur hidhen kërceje në valle, tunde të vëndje gjemojnë male. Djemuri e kësaj ane me jeleke gjamadane, kur hidhen kërceje në valle, tunde të vëndje gjemojnë male. Bjerja saj cule qaje në ato të ndave stane, ku ka bare lule mjalti, labëria morë është i laci. Bjerja saj cule qaje në ato të ndave stane, ku ka bare lule mjalti, labëria morë është i laci. Ditë kur të bjerë bora, vrafsha veten post të mora, do të marnu se për vete, do të shëtis në përdete. Ditë kur të bjerë bora, vrafsha veten post të mora, do të marnu se për
vete. Kur ma letë ke në erë, ne do dehemi me verë, verë të kuqe do pimë, hije më, hije do rrimë. Kur ma letë ke në erë, ne do dehemi me verë, verë të kuqe do pimë, hije më, hije do rrimë. Si dhëndër ti si nuse, të dy një kuror me lule, ti me shpirt hapu lëshuar, do të fus në kraharuar. Si dhëndër ti si nuse, të dy një kuror me lule, ti me shpirt hapu lëshuar, do të fus në kraharuar. Ungu duli suri tëri, ty humbure në zëri, vrafsha veten postë mora, ditën që do pjeri bora. Ungu duli suri tëri, ty humbure në zëri, vrafsha veten postë mora, ditën që do pjeri bora. Te porta e mikesë, do e thë një litarë, kur të kalojë mikja, aty do t'a varë. Te porta e mikesë, do e thë një litarë, kur të kalojë mikja, aty do t'a varë. Nuk dua ta mbysë, po ta kapë të gjallë, si një kanarin edhe në kafazë ta mbajë. Nuk dua ta mbysë, po ta kapë të gjallë, si një kanarin edhe në kafazë ta mbajë. Që ti vrasi natin, jetë më ri pranë, në buzët e saja e të shuaj se danë. Që të vrasi natin, që të më ri pranë, në buzët e saja të shuaj se danë. Mike o boje, mike, që më ke pranë në zemër, her në buzë qeshëri, her në shiko në vrëngër. Ftoj këngëtaren e shquar të këngës Labe zonjën Bejushe Barjamaj, e cila vetëm pak ditë më parë është kthyer nga një turnej suksesër në Dijon të Francës, t'i jap diplomën grupit Lab të Romsit. Atëherë mirë mbrëma të gjithëve. Nuk është kollaj të këndosh live, si të gjitha grupet. Jam e vlerësuar që sot do të dorëzoj këtë certifikat pjesëmarrjeje grupit Lab të Romsit. E them këtë, sepse e ndjekim nga rrjetet sociale për një punë të vazhdueshme të palodhur këta këngëtar. I vlerësoj, i çmoj për punën e bërë dhe mendoj se e ardhmja e tyre do të jetë edhe më e saktë. Diplom grupi Lab Romës për pjesëmarrje dhe performancë të lartë në edicionin e 4 të festivalit folklorik organizuar nga Bashkia Selenicë në datat 7-8-9 gusht 2026. Suksese e dashur Vjollca bashkë me grupin. Faleminderit, jemi shumë të nderuar që këtë diplom e marrim nga një artiste kaq e madhe sa Bejushe Barjamaj. Suksese festivalit. Me talentin dhe pasionin për muzikën tradicionale, Ervin Bilala i sjell në skenë tingujt karakteristik të folklorit të krajinës së tij. Interpretimi i tij është një dëshmi e vazhdimësisë së traditës instrumentale shqiptare. Le ta mirpresim me duart trokitje. Do të vazhdoj programin me grupin e Gumenicës. Është një trev ku kënga Labe vazhdon të jetë pjesë e identitetit kulturor të banorëve të saj. Grupi Lab i Gumenicës ruan me përkushtim këtë pasuri shpirtërore dhe sjell atë me dinjitet në skenën e festivalit. Me shumë kënaqësi presim në skenë.
Faleminderit. I dis malit dhe shoshicës moj gumenicoj. I dis malit moj Fshati gumenicës, moj gumenicoj. Fshati gumenicës, moj Ti sofrës dhe traditës, moj gumenicoj. Shati sofrës dhe more traditës, moj gumenicoj. Shati sofrës dhe more traditës, moj gumenicoj. Prezati kine dhe vinë moj gumenicoj. Prezati kine dhe more vinë moj Pendolir në krahine moj gumenicoj. I pendolir në moj krahine moj gumenicoj. O ti pendolir, ti pendolir në moj krahine moj gumenicoj. Dhe dombe të sheti dhe moj gumenicoj. Dhe dombe të sheti dhe moj E qatë si shokë të këndojmë E son të anesër të shkojmë dhe qëndrojmë dhe o në qëndrofshim në janin dhe
Kalon pasën Ftoj në kryetarin e Bashkisë Selenit, zotin Artan Haxhiaj, të jap diplomën e pjesëmarrjes zotit Ervin Bilalaj dhe grupit Lab të Gumenicës. Mirë mbrëma, jemi këtu në natën e dytë të këtij festivali fantastik të zhvilluar nga Bashkia Selenit, ku në këtë skenë kanë hipur më shumë se 22 grupe dhe 150 artistë që kanë performuar live. Unë doja të uroja gjithve suksese, po në veçanti doja të uroja instrumentistit Ervin Bilalaj dhe grupit Gumenicës. Suksese! Faleminderit gjithve që na duan trokitët, faleminderit grupit që vazhdon traditën, falenderoj gjithve. Gjormi është një nga qendrat me traditë njohur në folklorin e Labërisë. Grupi Lab të rinjtë e Gjormit përfaqëson me dinjitet vlerat autentike të këngës shumëzërshe dhe kulturës popullore të kësaj treve. Le ta mirpresim me duar trokitje të ngrohta grupin të rinjtë e Gjormit. Bashkë të marim një valle dale
Grupit Lab të Rinjtë e Gjormit, zotin Viron Laci, i cili ka dhënë një kontribut të çmuar në këngë labe dhe tani si specialist i trashëgimisë shpirtërore në Bashkinë e Selenicës, duke punuar me nxënësit e shkollave që janë ardhmja këngëson tradicionale, siç ishin brëm grupi të rinj të Vllahinës dhe sonte të Rinjtë e Gjormit.
mbrëma të gjithëve. Do të falenderoj të gjitha grupet që morën pjesë në këtë festival dhe në përgjithësi të rinjt dhe sidomos këta Çapaja dhe Gjormit, që para dhe një 2-3 muajsh organizuam një festival dhe këta morën dhe çmim të parë. Edhe kemi pat probleme këta në sport edhe në art, nuk të ndajmë. Faleminderit shumë, jemi publikin mrekullueshëm. Prania e zërit femëror në polifoni pasuron dhe fisnikron në tej traditën tonë folklorike. Grupi vajzës sjell në këtë festival ndjeshmëri artistike, elegancë interpretuese dhe respekt për trashëgiminë kulturore shqiptare. Me kënaqësi ftojmë këtë grup në skenë. Vi me këngët e vatanit, nga balte Ali Aslanit, nga beuni burëris, i pufin ballin liris. Bravo! Turi. O Turi. Golik. Ku ti gjojë lullet e shpirtit, ku ti gjojë lullet që dua. Mos janë kapak të syrit, apo në këngët e tua. Rezet që më ngrojnë në mua. Janë në ballin e bukur, apo në buzët e tua. Driton që aqë shumë e dua. Mos e ke për brënda shpirtit, apo në nazet e tua. Ta shuaj asë më tua. Në flokët bërësit të ndë, anë burimet e tua.
Kur vendi digjej në flakën në beun umblodhë paria, nuk vjen liria pa gjakë, është e jona Shqipëria. Kur vendi digjej në flakën në beun umblodhë paria, nuk vjen liria pa gjakë, është e jona Shqipëria. 12 komision, 12 vulla lirie, ja të vdesim, ja të rojmë si Shqiponja laborie. 12 komision, 12 vulla lirie, ja të vdesim, ja të rojmë si Shqiponja laborie. Unë dhe zëngry katë dhe malet, ty me flak gryke Belgjikut, lebrit rëndi hodhë në valet, në logoret e armikut. Unë dhe zëngry katë dhe malet, me flak gryke Belgjikut, lebrit rëndi hodhë në valet, në logoret e armikut. Zune dridhe në generalët, isti kam qdo shkëmbe gurë, nisën vrapin si të marë, për të mos u këthyrë kurë. Zune dridhe në generalët, isti kam qdo shkëmbe gurë, nisën vrapin si të marë, për të mos u këthyrë kurë. Bitë e tyre kur erdhën prapë na gjetën në këmbë, bitë e vlorës umblodhën dhe mbushën vëndin me këngë. Bitë e tyre kur erdhën na gjetën në këmbë, bitë e vlorës umblodhën dhe mbushën vëndin me këngë. Bitë e vlorës dhe mbushën vëndin me këngë. Gugu ftu moje faqe ftua, në mëngjesë sa po zgjua. Tash se do vinte te ka mua. Zura shtegu në mbi zagoa. Që ti fajkua. Për performancën e bukur, ka nderin të ftoj në skenë mjeshtrin e madh zotin Ngoli Kjaupi t'i jap diplomën e pjesëmarrjes grupit Lab të Vajzës. Ka nderin shumë të madh që dorëzoi një familje artistësh
këtë diplom, por Vajzë e Vlorës është një fshat super me emër, sepse poeti yni matë na e frashë Zavo Qajupi, Drejtora Godhi dhe Ali Aslani, pastaj vjen Maliki, Ilter Qipa, Mohamed Artari, Fethi Ibrahimi, dhjetra poetët të mëdhenj, mirë po Ali Aslani mbetet pastaj në frashit. Më bëhet tjeri thashe njerë që më thonë që këta janë bashkëshort, apo e thonë gabim, ha? Po. Do këshilloja në gjithë këtyre të rive të mund dalë shkel me të letësuar letër. Unë vajta një 60 vjetë, sa nuk di të lexoj letër pa të këndoj për arsye se haron melodin, haron ku e ke nuancën, sepse ka pentagram kënga labe, është vetë nga këngë që e mrekulli e botës. Tani ti lexon këtu edhe Anisi i thuash, Golik i thua Kajtas. Kështu që u këshilloj, më lexoni me letra asnjëherë, përgatituni, mësoni përmësh këngët dhe i tepërtoni lirisht se dalë më bukur. Urimet, diplom, jepet grupit të Vajzës për pjesëmarrje dhe performancë të lartë të edicionit 4 të festivalit folklorik organizuar nga Bashkia Selenis në datat 7-8-9 gusht 2026. Drejtori artistik, miku im i nderuar, artisti i madh Seme Gjokoli, kryetari i bashkisë gjithashtu miku im Nertan Bellaj. Urime bravo. Faleminderit dhe suksese e gjithë të mira gjithë grupeve polifonike të Labërisë. Velqa është një treve njohur për historinë, natyrën dhe kulturën e saj të pasur popullore. Grupi Lab Krojet e Velqës vjen në këtë festival me repertorin që buron nga tradita dhe ruan tiparet autentike të këngës labe. Mirëpresim Eduard Trokiti, artistët. Velqa plot ndere lezete e Velqa moj. Velqa plot ndere lezete e Velqa moj. Në shpellaritur pa djepe e Velqa moj. Në shpellaritur pa djepe Velqa Qifliqe saltanete e Velqa moj. Me qifliqe saltanete e Velqa moj. Pash djel mbi vete e Velqa moj. 20 pash djel
pas brezi burra bese e veçmoj. Brez pas brezi burra bese Do të nisem që nga largot si një zogo pëndo arton o moje lullen bishkëm bonjon. Do të nisem që nga largot si një zogo pëndo arton o moje Qerdhe në dota ngrenë këngë, mbi qylaf dhe për mbi mangë, o moj lule mbi shkëmbënja. Qerdhe në dota ngrenë këngë, mbi qylaf dhe për mbi mangë, o moj lule mbi shkëmbënja. Do veçama dashaja ku do të plombi dhe gosharkun, o moj lullen mbi shkëmbënjan. Do veçama dashaja ku do të plombi dhe gosharkun, o moj lullen mbi shkëmbënjan. Do t'ja marrë me mërmërima, mbi shkëmbenj dhe bokërima, o moj lule mbi shkëmbënja. Do t'ja marrë me mërmërima, mbi shkëmbenj dhe bokërima, o moj lule mbi shkëmbënja. Të vdes në por këngë duan, në veçën në do një kruan, o moj lullen mbi shkëmbënjan. Të vdes në por këngë duan, në veçën në do një kruan, o moj në krojete tu lirika, fustanela do bëjë drita, o moj lule mbi shkëmbënja. Në krojete tu lirika, fustanela do bëjë drita, o moj lule mbi shkëmbënja. Në veç linda dhe urrita me këto avaze për dita. Në veç linda dhe urrita me këto avaze për dita, me avaze djallërie që në çdo burim të shpije. Do tu qoj ku se mendo
Nga Velqa s'ka mi kur dhe pse është këmbënje kurëm. Nga Velqa s'ka mi kur dhe pse është këmbënje kurëm. Nga kyshat kam marrë të nur, edha më jetën për flamur. Duo tu qoj ku se me ndoni, së pirbilit të ljoni. Fluturon mbi supet tona, dalandyshja dhe shqiponja. Fluturon mbi supet tona, dalandyshja dhe shqiponja. O ju vlesër gjaku im, u kujtoj me madhënjim. Duo tu qoj ku se me ndoni, së pirbilit të ljoni. Ja di për nder Perëndis, që jam biri laborisëm. Ja di për nder Perëndis, që jam biri laborisëm. Këtu linda pivasis, flas me gjuhë të historisë. Duo tu qoj ku se me ndoni, së pirbilash të ljoni. Faleminderit. Kam derin të ftoj në skenë mjeshtrin e madh zotin Artur Dhamo të jap diplomën e pjesëmarrjes grupit Lab Krojit e Velqës. Atëre, jemi pothuajse në mbyllje të natës së dytë. Me të vërtet kemi parë dy net të mrekullueshme, artistë të mrekullueshëm. Por unë dua që të mos ta lëm këtë festival pa një vëmendje. Ashtu siç e ka tradit Labëria, ju ftoj të gjithëve të ngrihemi në këmbë dhe të bëjmë një mirënjohje dhe një respekt për ata që na mungojnë sot, ata që e kanë bërë këngën Labe, dhe që shpresoj që nga lart atje ku janë, japin bekimin pikërisht për këtë amanet të lënë dhe që po vazhdon. Kështu që mirënjohje për gjithë, një duartrokitje të fortë. Dhe duartrokitja vazhdon për të gjithë të artistë që e mbajnë gjallë këtë amanet, dhe ne si vjet pam në skenë pothuajse 3 breza. Bartësit e vërtet brezi vjetër, më të rinj, por akoma më të rinj që ishin lezeti i këtij festivali. Kështu që me kënaqësi unë dua t'i jap grupit të Velqës këtë diplom pjesëmarrje dhe t'i uroj festivalit natës së tretë finales shumë suksese dhe fitoft më i miri. Ju falenderoj të gjithëve në çdo karike dhe vend kryesor jeni. Ju falenderoj ju publik për duartrokitjet. Faleminderit dhe suksese gjithë grupeve. Juria jonë nderuar, pas performancës së grupeve përshëndetse, do të ngjitet në skenë për të lançuar këngët e nominuara për natën finale. Nga zhullat i vendlindja e trimërisë dhe këngës vjen grupi Idris Sulli, që mban emrin e një figure emblematike të historisë shqiptare. Me interpretimet e tij grupi nderon traditën dhe ruan gjallë frymën e këngës Labe të Jugut. Le t'i mirëpresim me duartrokitje. Lumo bir Petro zhulati biro Petro. Sa gjysëm shpati biro Petro. Kali kuqë sa gjysëm
gjizata trima biro Petro të ti ma biro Petro aman me taj të si ti ma more biro Petro ta ganë të vringëlli ma biro Petro ja ta ganë të vringëlli ma more biro Petro Te krojime ujë pak lulja ime Te krojime ujë pak lulja shkon një vajzë në përsoka kë lule e moj shkon një vajzë në përsoka kë lule e Gjoks mbërsyer toka të lule e moj Në gjoks mbërsyer toka të lule e moj Lashe do të s'ja hapë lule e moj Lashe do të s'ja hapë lule e Lëshën ndreu lule e moj Duhet ja lëshën ndreu lule e moj Lule ta mirë ta përplasë për dhe u e lule e moj Ta mirë ta përplasë për dhe u e lule e moj
Me për performancën, kam derin të ftoj zotin Kristo Qipa, poet dhe folklorist, të jap diplomën e pjesëmarrjes grupit Lab të Zhulatit. Urime për festivalin, faleminderit për ftesën, edhe ushtofshin eventet të tilla. Faleminderit. Krajina e Kolonjës është një nga qendrat e rëndësishme të folklorit shqiptar me një traditë të pasur muzikore dhe artistike. Grupi Kolonja sjell në këtë festival vlerat më të mira të folklorit të krahinës së tij, duke pasuruar këtë mbrëmje me ngjyrime të ndryshme të kulturës sonë kombëtare. Mirpresim me duar trokitje grupin e Kolonjës. Anës lumit të shushicës, trijet e bukura kotë, djepi trimërisë dhe këngës, son të qënë kam boshurë plotë. Anës lumit të shushicës, trijet e bukura, djepi trimërisë dhe këngës, son të qënë kam boshurë Së pretë rufetë, kota se që këthenë në këngë, lavdi e saj prekur retë, për trimat që na ka dhënë. Mali qikës prekur retë, kota se që këthenë malit vetë ti në një thëllë zëkallë në kurvina. Krehurës bukuruar lartë në malë për të veruar. Tani sa mirë do të presë qobani.
gjonë malish derte thotë Të ftoj kryetarin e bashkisë zotin Ertil Bellaj të jap diplomën e pjesëmarrjes grupit të Kolonjës. Mi mbrëma të gjithë, kur bëm programin dhe do ftonim disa grupe, një nga kriteret që unë kisha ishte që grupet ishin të rinj dhe pikërisht grupi Kolonjës që është sot ka një performancë me djemë të ri dhe unë duhet t'i falenderoj dhe t'i mbështesim ne si pushtet qendror dhe vendor të gjithë këta të rinj që e kanë në zëmër këngën Labe. Edhe njerë suksese dhe unë gjiqi në skena sa më shumë. I japim këtë diplom grupit të Kolonjës për pjesëmarrjen në edicionin e 4 të festivalit folklorik të bashkisë sonë. Suksese të gjithë, suksese grupeve dhe nesër ta shijojmë dhe të fitojmë atë që ne e kemi, zëmrën e bardhë dhe këngën Labe këtu në Labëri. Faleminderit për vlerësimin të hipësh në këtë skenë, në çdo skenë të këngës Labe është e bukur dhe veçantë, por këtu jemi dhe ndihemi si në shtëpinë tonë sepse Kota ka një histori të madhe. Përshëndesim publikun fantastik të Kotës, fshatin, gjithashtu edhe gjithë pjesëmarrësit e grupet Labe. Faleminderit. Ftoj mjeshtrin e madh zoti Kristo Qipa të lançojë grupet e nominuara për natën finale. Atëherë edhe nata e dytë, ashtu si nata e parë, kishte gjitha ato gjëra të mrekullueshme që ju i ndoqët, dhe
vazhdon të jetë entuziazmi jonë për të rinjt që marrin pjesë në këtë këngë. Juria, pasi i dëgjoj me shumë vëmendje, vendosi që grupet e nominuara për çmime janë Krojet e Velqës, kënga e parë dhe e dytë. Vajza, kënga e parë dhe e tretë. Gumenica, të dy këngët që kënoj. Gjormi, Vajtimi dhe Vallja e Djemve. Dhe Sebaster, Vallja dhe kënga e dytë. Mund të marrin pjesë në natën e tretë edhe grupet e mposhme. Lubonja me atë këngë që kishte, grupi i Romsit me një kënga që ishte për Labërin dhe të dy instrumentistët. Suksese natën e tretë. Faleminderit që ishit me ne sonte bashkë, miru takofshim nesër mbrëma, miru pafshim.